Kjo ishte pamja e lumi Drin në lesh pas rreshjeve të shiut. Shtrati lumi të ngjante me një landfill mbeturinash. Qeqe plastike dhe materiale të tjera lundronin në lum e motej përfundojnë në det, duke krijuar një ndotje të madhe dhe panorama pak të këndshme në këtë periudhë sezonin turistik, ku numri i pushuesve është gjithnjë në rritje. Në grykderdhjen e lumit Drin, të dy anët e bregdetit janë mbuluar nga mbetje të ndryshme deri te kafshët e ngordhura, të cilat kanë zënë vend. Shkaktari i kësaj ndotje është vetë dora e njeriu që i hedh mbetit jashtë vendeve të përcaktuara që me shtimin e prurjeve në kohë rreshjesh merren nga rriella e ujit. Kjo është një problematikë e vazhdueshme që tregon dhe dështimin e institucioneve përgjegjëse në menaxhimin e mbetjeve urbane, e duke sjellë një ndotje mjaft të madhe të bregdetit.